Agencia e mbikëqyrjes policore ka arrestuar dy policë të forcave Shqiponia pasi u kapën në flagrancë duke i marrë një qytetari 100 euro. Në pranga kanë rënë dy efektivët, Andi Çelmeta dhe Hashim Xhixha. Burime bëjnë me dije se ndaj tyre kishte nisur një procedim pasi kishte ankesa se kishin kryer veprime arbitrare ndaj qytetarëve. Ishte urdhri i prokurorit ai që lejoi agjencinë të skenonte ngjarjen duke futur një të infiltruar në operacion. Ky i fundit ka ecur me shpejtësi me mjetin e tij dhe është ndaluar nga dy efektivët. Ai u ka dhënë 100 euro me qëllim që të mos e penalizonin me lejen e drejtimit. Në momentin që ata i kanë marrë parat, kanë ndërhyrë kolegët, të cilët kanë arrestuar Çelmetën dhe Xhixhën në flagrancë. Gjatë kontrollit efektivëve u janë gjetur dhe sekuestruar mbi 1400 euro, 8800 lekë si dhe 4 celularë.